Mirë mrama o kuft. E mirë se ju gjeta, McLeod. O mirë se ke ardhë. Kam ardhën vetëm për hatrin tan e për ty, me ta bo një respekt. Unë që respektorin, të respektoni në rurin dhe rënë, gjithë e kohë që shto. Një respekt, se je shumë i mirë, shumë punëtor, shumë i dashur për këta njerëz, për këta gurbetësarë tonë. Andaj kam ardhën të vizitoj dhe ta baj për hajër, lokalin e ri. Për hajt kuft, Hajde e pas. puna mos kuft, e Allahi t'nimoftë. Faleminderit. Inshallah gjithmonë veç përpara. Inshallah shalloj nune edhe me krejt vllazin e kujshin e këtë shqiptarin, se veç vetë nuk du as dilli s'kam qenë me rrezull për veti. Që s'kem tonë, që s'jem lumtur tonë, mu nuk më pëlqe, nuk jam edhe interesuar, po ty të rri dera. Në mirë, Që po. orë, ke gjithë ko, orë kom njeri, në përshi, në përlëq, veç me po bëj. Kur dhe me gjithë ko njeri, edhe kur dhe me po dekan e she edhe natën, a peshe një gjonë ko edhe natën. Kur nuk dhe nuk e she as ditën, as she, as shkë me po. Unë për McLeodin, jo në përshi, po në përbor, jam në gjendje me shku e në gradin kom. Se është një njeri shumë i madh, një njeri i mirë, një njeri respektueshëm, një mjeshtër i mirë, që nuk e ka edhe Kosova një si kë. Prandaj ju kisha lut edhe gurbetzive, ata të cilët e njohin, po edhe që nuk e njohin, po e shohin McLeodin, kisha thonë kur të vinë për gurbetit, t'ja bim kaj motor short me tregu vendin që me të vërtet e dojnë e simpatizojnë McLeodin. Ju faleminderit gjithëve. Ja, më hargji s'kam qefën, veç me arë me më po bëllë është, ja, A nëse nere të yne është. Ajo një Ai njerë ai respekt. në runit në rën. Po gjithë unë shkjo, po unë s'kam qefë të dru, unë i du, edhe me në... Jo, me të detyruar. Edhe min të tash të me i mirëpres, me se erë viti i ri. Kena më Po. kënu, është të hongër e të pi, o vllazni. Qërë ba Ismail, çfarë llofe ko. Po kënoshi një herë me kësi njerëz pozitiva, unë me qësi du. Krejt mirë e kom pas, krejt pa vinë më bojnë për hajër. Nere e rrit. Në njerë kështë. Qa pa hanja, qa pa pena. O, faleminderit se unë e hongra dhe pita, dhe si po të shoh, edhe pe ditë kush jam ardhën, unë jam i kënaqur se sikur me hongër ku me ditë çka. Po nas hajë se Nere, një vetë rrit. zemër, se që zajf Ja, e unë edhe unë edhe faleminderit. kë. Po nejse, për zajf, çka me thonë, që me morë shembull e miqit tjerë në shkon ma shtrejt, pak, po. Mi Po, na po. zemër kështu e Po. po njeri, edhe Zemër. ty të rindera, Në njerë kështë. edhe tash të tukut e besoj që masi të kalok sheve, edhe orë me menim mirë, me zemër të mirë, menim mirë, edhe flakë me dalë. Po më emër të Allah, dhe që ka shkujtë me Allah ato. Po më emër. Kem qenë me hëmër më shromi, kështu që respekt për këtë djeksa tonë, respekt edhe.